Të mësojmë t'i psalim Zotit. Emision muzikor i përgatitur dhe moderuar nga Theodor Peci. Përshëndetje të dashur dëgjues muzik dashës të Radios Ngjallja dhe të gjithë ju admirues të muzikës tonë bizantine. Në emisionin e kaluar, mësuam vargëzimin e 5 të mbrëmësor, të thirtoreve ngjallësore të tingullit të parë, atë që u kryqëzua për ne. Për ata të cilët nuk patën mundësi të ndiqnin emisionin e kaluar, le ta dëgjojmë edhe një herë këtë himn. Atë që u kryqëzua për ne trupën ish duke dashur, që pësoj dhe u baros, dhe u njallëcëv dhe kuresh, le ta himnoj më duke thënë. Mbështete në orthodoksi, kishën tënde oknisht, pa qësona je Në emisionin e sotëm, do të mësojmë vargëzimin e 6 mbrëmësor të thirtoreve ngjallësore të tingullit të parë, duke qëndruar pranë varit tënd. Tematika e këtij vargëzimi është ngjallësore, domethënë paskale, dhe për rëndësinë e ngjalljes na e thekson vet kryebishkopi ynë Anastas, i cili thotë: Jeta adhuruese e ortodoksëve kulmon në të kremten e të rëndritshme të ngjalljes së Krishtit, me të cilën përmbushet vepra shpëtimtare e Zotit ton Isu Krisht në botë. Pa ngjalljen, predikimi i Ungjillit përfundon në një kohë të dobësh rregullash morale. Apostulli Pavli e thekson në mënyrë të guximshme këtë të vërtetë. Edhe nëse nuk u ngjall Krishti, predikimi ynë është i kotë, edhe besimi juaj i kotë. Dinamika e mesazhit të krishterë përqendrohet në Krishti ungjall. Ngjallja e Krishtit shpall me fuqi te kalimin e vdekjes, sa pagëzohen me besim në vdekjen dhe në ngjalljen e Krishtit ecin bashkë me të në përjetësi. Kryqi dhe ngjallja përbëjnë dy poshtet e ciklit himnologjik i shtar. Kisha ortodokse nuk synon ta imponoj këtë të vërtetë me argumentim shterp, por e bën të kremte, e gëzon e jeton. Ajo i fton shpirtrat e besimtarve brenda valëve të lavdërimit që të ri për të rihen, të çelen, të rrisin fuqitë e tyre të brendshme, të intensifikojmë në mëtej përpjekjen shpirtërore. Kisha ortodokse nuk e himnizon ngjalljen e Krishtit vetëm gjatë periudhës së Pashkës, por çdo të diel e risjell me ngazëllim në mendimin dhe në ndërgjegjen e besimtarve. Rrezatimi i saj përshkon të rrethosin ortodoks. Për këtë qëllim përdoren 8 tingujt e njohur në traditën e kishës. Kori i psaltëve herë në mënyrë pendim dërmuese dhe herë triumfalisht lartëson krahët e shpirtit ton për t'ju ofruar paksa madhështisë së dashurisë hyjnore që kulmoi me ngjalljen e Krishtit. Përsa i përket aspektit kompozicional, ky tropar i përket gjinisë kompozicionale stihirarike. Në traditën dorëshkrimore psaltike, u krijuan 3 tipe kryesor kodikësh që dalloheshin nga përmbajtja specifike e tyre: irmologjoni, stihirari dhe papadhika. Pikërisht, nga këta 3 kodik, u përcaktuan pjesët muzikore në 3 gjini kompozicionale duke u quajtur si irmologjike, stihirarike dhe papadhike. Çdo gjini kompozicionale
ka kanonet dhe materialin e saj kompozicional, do me thënë frazat muzikore specifike dhe stereotipike. Ky material kompozicional, me fraza muzikore, është njësoj si fjalët që përdor njeriu për të folur. Këto gjini dallohen nga tekstura e tyre muzikore, të cilat mund t'jenë silabike ose melizmatike. Të karakteristikave të veçanta të tingullit, të frazave muzikore specifike, të shtrirjes të tempit e të tjera. Përsa i përket gjinisë stihirarike, në këtë gjini bëjnë pjesë vargëzimet e vetë melodishme dhe lavdit e mbrëmësoreve dhe mëgjesores. Pjesët stihirarike dallohen në vargëzime që paraprien nga një varg psalmik dhe në vargëzime që paraprien nga vargu doxologjik, lavdiatit, e birit edhe shpirtit të shenjt që njihen si lavdi. Melodit stihirarike i ndajmë në të shpejta, mesatare, të ngadalta dhe kalofonike. Fillimisht, në periudhën bizantine, shfaqen stihirarët e lashtë anonim dhe shumë të ngadalt, të cilët i njohim si stihirarët bizantin. Stihirarët e shekullit të 15 vazhdojnë në të njëjtën frym me të shekujve të mëparshëm me përfaqësues stihirarin Emanuel Chrisafit. Gjatë shekullit të 17 kemi stihirarët përpunuar drejt një fryme të re kompozicionale që përfaqësohen me stihirarin e Gjergjit nga Athina, nga stihirari Panajot Chrisafit i vitit 1655, i Gjermanoit të Neopatron i vitit 1666, i Kosma i Viritit Macedonasit dhe disa vargëzime nga Petro Peloponezi i vitit 1778, si dhe doksastari i Jakov Protepsaltit dhe Hurmus Kartofilaksit dhe disa prej melurgve nga Kreta. Në shekullin e 18, gjinia stihirarike tjetërsoi të rënjësisht, duke kompozuar melodi të rësisht të reja dhe shumë të shkurtra. Në këtë fazë shfaqen stihirarët me melodi të re të ngadalt, me përfaqësues Anastasimatarin e Kiriako Kulidhas nga Nafplio dhe Anastasimatarin e Daniel Protopsaltit, Anastasimatarin dhe doksastarin e Petro Peloponezit dhe doksastarin e Konstantin Protopsaltit. Më pas shfaqet stihirari me melodi të re të shpejt i Petro Peloponezit dhe përpunimi i më vonshëm i Joan Protopsaltit. Përpara se të psalim himnin që kemi përzgjedhur për sot, le të lexojmë fillimisht tekstin e tij. Duke qëndruar pranë varrit të tjetër pritës, ne të pavyerit, i blatojmë lavdërim dhe mshurisë sate të pashprekshme o Krisht Perëndia ynë. Se dënjove kryqe dhe vdekje o i pamëkatshëm, që ti dhurosh botës ngjalljen si njëri dashës. Le ta dëgjojmë edhe një herë tekstin e himnit që kemi përzgjedhur për sot nga fillimi deri në fund. Duke qëndruar pranë varrit të tjetër pritës, ne të pavyerit, i blatojmë lavdërim dhe mshurisë sate të pashprekshme o Krisht Perëndia ynë. Se dënjove kryqe dhe vdekje o i pamëkatshëm, që ti dhurosh botës ngjalljen si njëri dashës. Për ata të cilët do të dëshironin që të kishin përpara një tekst poetik, pra tekstet që përzgjedhim për himnet tona, do të i referohemi disa prej librave që kemi përzgjedhur nga libraria e kishës tonë ortodokse. Për himnin që kemi përzgjedhur për sot, mund t'i referoheni librit liturgjik të tingull shingjallësor, botimi kishës ortodokse autoqefalit të Shqipërisë i botuar në Tiranë në vitin 2018. Pikërisht himnin e sotëm mund t'a gjeni tek tingulli i parë dhe konkretisht në faqen 13. Njëkohësisht për ata të cilët duan ta djekin himnin me nota muzikore bizantine, mund t'i referohen Anastasimatarit pra botimit muzikor i cili njihet me emrin Anastasimatari, një botim i kishës ortodokse autoqefalit të Shqipërisë i vitit 2015 dhe konkretisht aty ku fillojnë vargësimet e thirtoreve të tingullit të parë. Të dy librat janë të disponueshëm në librarinë e Katedrales Ortodokse Ngjallja e Krishtit këtu në Tiranë.
përpara se të mësojmë pjesën e sotme muzikore, do të duhet të kemi parasysh faktin se të këndosh nuk do të thot thjesht të formosh disa tinguj, por këndimi është një gjuhë muzikore që ka gramatikën, shenjat dhe rregullat e saj. Meqense mësimi ynë është i formës praktike dhe ne thjesht mësojmë të psalim Zotit nëpërmjet dëgjimit, do të duhet jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë disa prej kërkesave kryesore gjatë këndimit. Së pari, të qëndrojmë drejt, të lirshëm dhe me trupin pa kontraktime. Së dyti, të shqiptojmë më saktë dhe pastër tekstin poetik, pra njëkohësisht të kemi një diksion të pastër dhe të qartë të fjalëve. Së treti, të ekzekutojmë sakt vijën melodike, e cila përbëhet nga tinguj të ulët, të lartë, të gjatë apo të shkurtër, brenda një tempi të shpejtë, të ngadalt ose shumë të ngadalt, duke i dhënë pjesës karakterin përkatës. Përgjithsisht, himnet tona ka një karakter të dyfisht, si që është ajo ndjenja shpirtërore e harmolipit pra e gëzim hidhërimit. Dhe së fundmi, nevojitet interpretimi me ndjenjë i himneve, duke përjetuar mesazhet e mëdha, teologjike dhe shpirtërore që ato përcjellin. Himni që kemi përzgjedhur për sot është i kompozuar në tingull të parë Eso dhe njëkohësisht i përket gjinisës të hierarike në variantin e shpejtë të tij. Duke qëndruar pranë në varit të tjetë pritës në të paverit, i blatoj më lavdërim dhe mshuri se sate të pashpjeguar, o Krish përëndia yne, se dënjove kryj dhe vdekje, o i pa më kachëm, që ti dhurosh botës njaljen, si njeri dashës. Leta dëgjojmë edhe njerë me vëmëndje himnin që sapo psalëm. Duke qëndruar pranë në varit të tjetë pritës në të paverit, i blatoj më lavdërim dhe mshuri se sate të pashpjeguar, o Krish përëndia yne, se dënjove kryj dhe vdekje, o i pa më kachëm, që ti dhurosh botës njaljen, si njeri dashës. Për ta përvesuar më mirë himnin që kemi përzgjedhur për sot, le të nisim ta mësojmë atë frazë pas fraze. Prandaj, le të fillojmë me frazën e parë, duke qëndruar. Duke qëndruar. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Duke qëndruar. Fraze që do të pasoj, e cila në fakt është një fjali muzikore, pra në varit tënd jetë pritës në të pavyerit. Pra në varit tënd jetë pritës në të pavyerit. Le ta dëgjojmë këtë fjali muzikore. Pra në varit tënd jetë pritës në të pavyerit. Fraza që do të pasoj, i blatoj më lavdërim. I blatoj më lavdërim. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. I blatoj më lavdërim. Më pas kemi frazën dhe mshurisë sate të pashpjeguar. Dhe mshurisë sate të pashpjeguar. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë muzikore. Dhe mshurisë sate të pashpjeguar. Dhe më pas kemi frazën tjetër
O Krisht Perëndia ynë. O Krisht Perëndia ynë. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. O Krisht Perëndia ynë. Në vazhdim do të dëgjojmë frazën Se dënjove kryq dhe vdekje. Se dënjove kryq dhe vdekje. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Se dënjove kryq dhe vdekje. Më pas kemi frazën O i pamëkatshëm. O i pamëkatshëm. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. O i pamëkatshëm. Dhe më pas kemi frazën E para fundit të himnit ton, që ti dhurosh botës ngjalljen. Që ti dhurosh botës ngjalljen. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Që ti dhurosh botës ngjalljen. Dhe më pas kemi frazën përmbyllëse të himnit ton, si njeri dashës. Si njeri dashës. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Si njeri dashës. Për ta përvetësuar më mirë këtë himn, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. Duke qëndruar pranë në varit ëndje të pritës në të pavërit, i blatoj më lavdërim dhe mshuri se sa te të pashpjeguar, o Krisht Perëndia ynë, se dënjove kryq dhe vdekje, o i pamëkatshëm, që ti dhurosh botës ngjalljen, si njeri dashës. Ky pra të dashur dëgjues të radios ngjallja, ishte edhe himni që kishim përgatitur për ju. Shpresoj ta keni mësuar sa do pak, edhe pse brenda këti intervali të shkurtër kohor. Nëse dëshironi, ta përvetësoni edhe më mirë të himn, ose himnet e më parshme, mund të ndiqni në kanalin e YouTube tek profili i Radio Ngjallja dhe konkretisht në playlistën me emrin e misionit ton të mësojmë të psalim Zotit. Ky pra ishte dhe emisioni për sot. Miru të gjofshim në emisionet e ardhshme. Dëgjuat emisionin të mësojmë t'i psalim Zotit.